muslimanë, që sot në ditën e Ashurës është dita kur Imam Hyseni udhëhoqi betejën dhe betejën në Qerbela për të përmbysur diktaturën famkeqe të Jezidit Mavi dhe për të rindërtuar paqen, demokracinë dhe për të çliruar popujt nga kjo dhunë dhe nga kjo zgjedh që i kapi. Dhe sot në këtë ditë Ashurës do dëshiroja që me këtë urim të shkonim kudo në çdo shtëpi të shqiptarëve për të çliruar shpirtrat tanë nga çdo mëkat që ne kemi, nga çdo e keqe që ne na ka kapur dhe për të çliruar shpirtrat tanë, për të ecur përpara, për t'i dhënë begati familjeve tona, për t'i dhënë begati popullit ton, për t'i dhënë begati vendit ton, sepse sot më shumë se kur kemi nevojë për këtë ditë nga dhënimi të së mirës mbi të keqes. Zoti i bekoft shqiptarët kudo që janë dhe Zoti i dhënë Shqipërisë mbarsi, begati ashtu sikurse në betejën e Qerbelas u çliruan nga çdo dhunë dhe nga çdo padrejtësi që i bëhej njerëzimit. Faleminderit.